Mi gjembasha duke se ka nisur një karrierë të re pas rregjes nga futbolli, luajturisht futbollisti kombëtarët shqiptare tashmë është caktuar në rolin e menaxherit të talenteve të reja te klubi Lausanne Sport, ku si futbollist ka kaluar një pjesë karrierës së tij. Ishte vetë klubi helvet që nëpërmjet një postimi në profilin e tij në LinkedIn bëri të ditur rolin e ri të Mi Gjembashës. Mi Gjembasha e la futbollin e luajtur në vitin 2022. Ai gjatë karrierës së tij përveç Lozanës është aktivizuar dhe me skuadra si Atalanta, Torino apo Aris Selanikut. Ndërkohë që klubi i tij fundit ishte Neuchâtel Xamax në Zvicër në sezonin 2020-2021 me të cilin ka luajtur 24 ndeshje. Po kështu Mi Gjembasha në periudhën 2013-2019 ka qenë pjesë e kombëtares shqiptare. Me fanelën kuqezia ai është aktivizuar në 33 ndeshje duke shënuar 3 gola. Vitin e kaluar Mi Gjembasha pas largimit nga fushat e Lojës kreu kursin për trajner për licencën UEFA A të organizuar nga Federata Shqiptare e Futbollit.